Nuk, si, për shumë, o salatet në bukë, në mjëllë, ju e dini për kësatë. Pra ti thua vetëm për akullorët që janë të paketuara? Që të paketuara. Okay. Nësa o salatet, që ose e dini para 4 vjetësh, vine mjëllë nga Serbia dhe kishë o salatet dhe nëzirë të një bukë të mrekullushme. Bënde këtë punë. Qartë, pra vinte nga jashtë. Edhe në këtë rast vinte nga jashtë. Atëherë ne. Tani kur Franca e dërgon. Po, kjo, se ka një gjë, tani ka një listë të caktuar faktorë aditive që janë të dëmshëm për organizmin. Si themi tani për rastin e oksidit të etilenit të oksalateve që janë të ndaluara ato. Edhe kur janë ndaluara nuk lejohet, do të thonë, akuja bashkë me gjithë sistemin e saj të kontrollit, këto nuk do të lejë 100 dogan. Dhe a pra këtu ndalemi. Shkojmë pak që tek dogana. Kur Franca e fut një produkt të tillë, sjell një raport ushqimor, sjell një me gjithë analizat komplet. Okej. Okay. E dim gjë nëse ka qenë parashtruar, pra ka qenë shënuar aty apo jo? O salatet tha profesori. Që ndalohet thotë Flori, pra që ndalohet. Që ishte ndaluar, ka qenë ndaluar. Në që në 11 apo jo? Në 2011. Po kullore, kishte të shkruar që ka oksid etileni kur ka hyrë, jo, pra jo, apo është zbuluar gjithë. Nuk ka, kjo është fshet. Është fshet. Ska si ta ket. A do mund ta ketë mund ketë kaluar doktor? Jo, jo, po si si ka lokan. Jo, nisoj sikur çofsh në etiketë ku ka cianur, nuk bëhet. Jo, prandaj bën pra ka qenë fshet. Për shembull, pjepri s'duhet të ketë më shumë se 0.45% nitrite. Po. Ketë agronomi. Prandaj agronomët duhet ta kontrollojnë. Këto janë norma që janë të caktuara. Dhe kërkon kjo që bëri që bë tash në gazet, kjo bëri një gjë shumë të mirë që doli, sepse nxiti shumë edhe një herë rikontrollin komplet se mund të ishte zë gjumi. Të gjitha këto në fakt. Të gjitha këto bëri për gjithë, se gjithë ushqimet duhet të rikontrollohen, sidomos tani që kemi folur ne për temperaturat e larta. Se kush i prish ushqimet? I prish ajri i nxehtë. Domethënë, nëse thamë ne mishi, domatia, molla marrin frymë biologjike, domethënë ajri i zbërthen karbohidratet, gaz karbonik, ujë nxehtësi, zbërthen me radhë yndyrnat, atëherë ne si teknolog bashkë me njerëzit duhet të marrim që të dimë në çfarë temperaturë ruhen këto. Nëse ne e dimë për shkak që mishi ruhet në minus 18 gradë pasi ka kaluar në ftohtë. Se ne kishim dhe rastin e sallamit, nëse e mban mend. Po jo, sallami tani bile. Përpara disa kohësh i cili u vendos për një lotë caktuar se ne nuk kemi vetëm problemin që doli ky produkt, erdhi dhe shkoi në treg. Ne kemi asi ta mbledhim. Domethënë aty është kemi ne kapacitetin që ta azgjësojmë edhe ta heqim. Sallami ka më shumë se 0.2 mg për kilogram, nuk lejohet nitritet. Po. Se thejmë pasaj janë kanceroze. Po kanceroze nuk është se angre një sallame dy herë. Po mirë, këtë pyetje që këtë është ngritjet e Flori që po thoshte pak më përpara. A do azgjësohet kjo akullore pra një institucion si AKU-i? Kjo detyrisht do azgjësohet, kjo nuk lejohet të bëhet. Do të azgjësoj? Kjo detyrisht duhet të azgjësohet. Kush i mban kosto, sepse një market për të blerë një produkt, tani di bie do ta marrin bizneset këtë kosto apo do ta marr shteti dhe shteti do të subvencionojë. Ai që ka dërguar. Ai që ka sjellë, edhe ai që ka dërguar. Edhe ai që nuk e ka kontrolluar do marrë përgjegjësi shtetërore. Se s'bën, se çiro gjithë akuja ka gjithë ato aktivitet gjithë ata njerëz. Kemi thënë disa herë këtu, duhet të ketë kimistin teknolog pa diskutim. Jo vetëm agronom veterinar, që ka më shumë mis në aty. Po. Kështu që duhet të ketë zanaçi, ti kontrollojmë dhe ti ndalojmë. Dhe derisa kemi listën e atyre aditivëve që nuk lejohen, këto ne duhet ta shikojmë me përgjegjësi shumë të madhe. Të kap kontrolli i qytetit që smeret fare me këtë punë. Të të kapi ai e mos e kapësh vetë, është turp i Zotit. Qartë. Doktor, profesor, sa vinë këto akullore? Këto akullore kanë dhe një pyetje, pse vinë vetëm në Spanjë dhe në Shqipëri? Jo, jo, shpër, kam pikës në Shqipëri. Apo shpërndajnë në gjithë Europë? Ai dirë ku i intereson si pas interesit. Thua ku i intereson, pse i intereson një vëndi cili mund tjetë më pak i sigur se sa Shqipëria, pra më pak kontrolues? Ai e qënë të sigur të që vinë ande, nuk e qënë të pas sigur. E kuptoj, kështu që i beson verbrisht të vinë. Osa mund tjetë më lirë ndoshta një akullore që ka, mund tjetë më lirë një akullore që ka oksid etileni? Mund të, jo, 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 komplet për pjesës së ujit, se akullore ka 50% ujë. Në qofë se nuk ka këtë lidhje me sulfatat e krotanet, ajo kryon kristale që akulli. Qartë, e kuptoj. Në vend të kësaja, ka aditiv të tjerë që janë të mrekullueshëm, janë organik të mrekullueshëm, dhe ato të përdoren. Prandaj kjo bëri që bashkë me ne të gjithë, të ngrëmë njerëzit të këmbë, në mënyrë absolute nuk do lënë një prodhim ushqimor pa kontrolluar. Atë i tha doktori, vetëm në dyqan, në shesh, shiten gjithë shumë shi. Sa e ka datë me skadencës një akullore? 2 vjetë. 2 vjetë. Në minus 18. Në minus 18 e ka për 2 vjetë. Ato që janë të paketuara, që vinë atë, të të paketuara. Por, të tjerat... Pra ato që kanë arë në 2021-shin.